Jemi sërish bashkë dhe në këtë pjesë të emisionit do të flasim për një temë të rëndësishme për 27 januarin, ditën ndërkombëtare të Holokaustit. Sonte nga ora 21 në Radio Televizionin e Kosovës do të transmetohet filmi kushtuar Holokaustit në nder të 27 januarit, i cili në mbar botën shënohet si dita ndërkombëtare e përkujtimit të Holokaustit, një ditë reflektimi dhe kujtese për miliona viktima të një prej kapitujve më të errët të historisë njerëzore. Për të folur më gjerësisht për domethënien e kësaj date, mënyrën se si përkujtohet në Izrael dhe mesazhet që ajo sjell për të tashmen dhe të ardhmen, sot në studio kemi kënaqësinë ta kemi zonjën Tamara Ziv, ambasadore e Izraelit në Kosovë. Good morning, Ambassador Ziv. Good morning. It's a pleasure to have you in our studio today. It's a pleasure to be here today. Faleminderit shumë, edhe ne në fakt në hyrje të programit tham që ambasadorën e kemi edhe mike të programit edhe mike të shtëpisë të RTK-s në përgjithësi, sepse vërtet e kemi disa herë në studio dhe kemi një bashkëpunim të mirë edhe për tema të ndryshme, por edhe për mysafirë që vinë nga Izraeli, edhe që shpeshherë mandej e shfrytëzojmë rastin të kemi edhe në studio të flasim edhe për përvojën e tyre ose edhe për punën e tyre. Në fakt, siç e tha edhe Gzona, pra në gjithë botën sot shënohet dita ndërkombëtare e përkujtimit të Holokaustit, një ngjarje që sigurisht është ngjarje reflektimi parazitash apo jo për botën, një ngjarje që thjesht është edhe ngjarje dhimbje, por parazitash po e them sot në këto rrethana edhe reflektimi. Çfarë do të thotë kjo për juve, si ambasadore e Izraelit në vendin tonë, por në përgjithësi për izraelitët edhe për shtetin e Izraelit? Well, good morning. It's a pleasure to be here with you again. Faleminderit, është kënaqësi që jam këtu. Yes, today we're marking the international commemoration day of the ditën ndërkombëtare të përkujtimit të actually the day in Holokaustit. which Dhe kjo është dita kur Auschwitz death camp was liberated kampi by the Allied Auschwitz forces. ishte liruar nga forcat e The aleatëve. Holocaust for the Jews, but of course, Holokausti, for so many other nations in the world, si dhe shumë kombe të tjera në botë, kanë vendosur që ta shënojnë këtë, ku shumë hebrej ishin vrarë dhe shumë kombe të tjera, Roma, Egyptian e të tjerë. Kjo është vërtet një ditë historike dhe mendoj se sot sfida jonë është që të rikujtojmë dhe të mos harrojmë. Të mos harrojmë frymën demokratike e cila I mbundi forcat e errta, të harrojmë dhe të mos e harrojmë se çfarë ka ndodhur dhe çfarë mund të bëjë antisemitizmi dhe për fat të keq këto ditë nuk ishin tjetë kundër antisemitizmit në vende kemi parë në disa vitet e fundit që kanë përdorur këtë antisemitizmin. Në 2 vjetet e fundit ka pasur mbi 13.000 incidente në mbar botën. Më I keqi ka ndodhur në dhjetor në Australi, kur gjatë pushimeve të Holokaustit ka pasur një ngjarje e madhe e komunitetit dhe disa terroristë vendosën të shtinë në turmën e njerëzve atje dhe më tepër se 15 persona, fëmijë të rinj vdiqën. Për fat të keq mendoj që bota nuk ka nxjerrë mësime për Holokaustin dhe ne po përjetojmë antisemitizëm shumë shpesh. Në Izrael, dita qendrore e përkujtimit është Yom HaShoah, me 2 minuta heshtje në gjithë vendin. Çfarë ndikimi ka ky moment I përbashkët reflektimi në jetën e përditshme të qytetarëve? Well, we have actually 2 days. Në të vërtetë I kemi 2 ditë në vit, që janë ditë përkujtimore. One is
Njëra është në maj, kemi Holokaustin në maj, një është dita e përkujtimit të Holokaustit dhe e dyta është përkujtimi e ushtarëve dhe nderimi për ata që kanë rënë dhe është pavarësia gjithashtu në të vërtetë në prag të këtyre ngjarjeve, ceremonia qendrore fillon. Momenti është heshtje në tërë vendin dhe kjo është një lloj shenje dhe popullata ndalet duke punuar çfarëdo që është duke bërë. Të gjithë veturat ndalen, njerëzit dalin nga veturat e heshtin për 2 minuta dhe i përkujtojnë ngjarjet në historinë tonë. Këto e bëjnë kudo që jetojnë në botë? So wherever they live in the world or only in Israel, yes. Po për shembull izraelitët që jetojnë jashtë Izraelit, a e bëjnë këtë ceremoni? No. Okej, veç në Izrael ndodh kështu pra. This is inside Israel. Okej. Në fakt bota e njeh sot Holokaustin edhe e shënon edhe diskuton për të nëpër studio televizive, nëpër trueza të ndryshme, nëpër panele të ndryshme, pra si më thon e njeh. Çfarë do të thonë ky fakt si më thon për Izraelin edhe është se ju po thoni që realisht edhe sot kësaj dite po ndodhin raste, ju i përmendët rastin e Australisë për shembull ose edhe raste të tjera që ndodhin pra nëpër vende të ndryshme të botës. Pra, çfarë duhet bëj bota, si duhet të reflektoj bota realisht karshi këtyre situatave. Pra, thjesht një është të diskutosh edhe mandej edhe të reflektosh edhe eventualisht të ndryshosh diçka në këtë aspekt. Çfarë mendoni ju se duhet të bëhet? Well, first of all, para se gjithash në Izrael ne ja kushtojmë 24 orë për përkujtim të Holokaustit çdo vit. Që do të thotë që të gjithë transmetuesit televiziv merren vetëm me Holokaustin, të gjitha kanalet televizive, pastaj filmat, dokumentaret, debatet dhe diskutimet kanë të bëjnë me Holokaustin dhe çfarë mësime duhet të nxjerrim sot nga Holokausti për sfidat me të cilat përballemi tani dhe të mbajmë kujtesën për Holokaustin të gjallë. Shumë pak veta janë që e kanë përjetuar Holokaustin dhe çdo vit numri i tyre po paksohet dhe pas pak viteve nuk do të ketë më të mbijetuar të Holokaustit dhe kjo është një sfidë e madhe për të mbajtur këtë të gjallë. Në Izrael kështu e përkujtojmë këtë ditë. Në botë, mendoj që është shumë me rëndësi që vendet të merren me çështjen me çështjen e urrejtjes që po përhapet nëpër media. Sa lehtë është që të helmohen njerëzit në mediat sociale. Qeveria ka sfidë të madhe për të marrë me dhunën, me antisemitizmin që po përhapet si zjarri me dru të vdekur. Jo, vetëm kjo, po më intereson ta zëm, a është ky mesazhi që Izraeli tenton ta përçojë në botë, për shembull këtë që po e transmetoni edhe ju sot këtu, por nuk e di, kam përshtypjen që ambasadorët e vende e Izraelit nëpër vende të ndryshme sot do të jenë për studio televizive gjithandej botës, edhe pra mund ta thonë këtë që po e thoni ju edhe këtu. Pra, a është ky mesazhi që ju doni si shtet me përçu në botë edhe me ia dhënë botës këtë mesazh? Yes, definitely. I think Po, there are a few messages. mendoj se ka pak porosi. Porosia e parë është që të përkujtohet dhe të mos harrohet. Të sigurohemi që çdo vend në një ditë në vetë t'ia kushtoj kujtimit të Holokaustit dhe ky është një mësim që bota dhe vendet e tjera duhet ta mësojnë për Holokaustin. Dhe natyrisht secili vend duhet ta fusë në programin e studimeve ngjarjet e Holokaustit, mësimet për demokracinë,
mësimet për shmangjen e fjalimit të urrejtjes dhe të dhunës, sepse njerëzit i përkasin një përkatësie tjetër etnike. Kjo definitivisht duhet të studiohet në çdo rast, në çdo vend të botës. Dhe mendoj që kjo është porosia që ne po përpiqemi ta bartim në botë. Në Kosovë njerëzit e kuptojnë shumë mirë çfarë do të thotë dhimbja dhe humbja nga lufta. A mendoni se kjo përvojë ndoshta e bën publikun kosovar më të ndjeshëm ndaj përkujtimit të Holokaustit? I believe so. I believe so. Po. Because I think that every time sepse mendoj se çdo herë që njerëzit dëgjojnë dhe shohin filmat për Holokaustin, ose ndonjë përmbajtje tjetër u sjell në mendje se çfarë kanë përjetuar gjatë luftës. Dhe mendoj që kjo është shumë emocionale për njerëzit. Shumë vende përkujtimi i Holokaustit po zgjerohet edhe për grupet e reja të përndjekura. Pse është e rëndësishme që zërat e të gjithëve të dëgjohen? Mendoj që kjo është për shkak të demokracisë dhe duhet gjithmonë të dëgjohen në një mënyrë konstruktive e jo në një mënyrë të dhunshme, sepse ka zëra që po dëgjohen tani dhe fjalimi i urrejtjes, i dhuna, dhe këto zëra duhet të ndalen dhe duhet të diskutohen në një mënyrë paqësore dhe që të avancohen diskutimet në një mënyrë. Normalisht e pashmangshme në rastet të tilla, në përkujtime të tilla, në data të tilla është edhe fakti i shqiptarëve se si reaguan shqiptarët edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri, për shembull, gjatë asaj periudhe. Ishte edhe dje kryeministri Edi Rama, kryeministri i Shqipërisë, që e potencoi këtë, kam përshtypjen që e keni ndjekur, e keni parë si deklarate dhe si më thonë ajo vizita i takim në nivel shtetëror ishte i kësaj fryme. Pra, sa njihet sot në Izrael kontributi i shqiptarëve gjatë asaj periudhe? Edhe si vlerësoni ju në përgjithësi këtë kontribut? I think that, in each and every mendoj që secili vend evropian, mendoj se në secilin vend evropian storia e Holokaustit është një storie tragjike. Këto komunitete janë shkatëruar, ka pasur diskriminim, dhe përqindja e njerëzve që kanë arritur të mbjetojnë është shumë e vogël. Në Shqipëri, storia është pak më ndryshe. Në fillim të luftës, ne keni pasur 215 njerëz që kanë jetuar në Kosovë, kurse në fund të luftës kanë pasur 2000 hebrej. Shqipëria ishte i vetmi vend në atë kohë që nuk është pajtuar që të japë hebrejt për tutje. Dhe natyrisht shqiptarët në Kosovë, shumë familje janë gjallë për të shpëtuar hebrejt, por vetëdia e njerëzve nuk i ka lejuar që t'u dorëzojnë këta njerëz gjermanëve. Në Kosovë ka pasur gjithashtu storje për njerëzit që kanë shpëtuar jetët e hebrejve. Dhe kjo storje njihet në Izrael, gjithashtu, dhe kjo është një storje që çmohet shumë dhe vërtet krijon një lidhje të fortë ndërmjet popullit të Kosovës dhe hebrejve në mbar botën. Dhe jam e lumtur që kur lufta shpërtheu këtu,
Hebrejt në përgjithësi, Izraeli gjithashtu kanë qenë në ngjetje të jenë me Juve, ka qenë vendi i parë që e ka themeluar spitalin në kufirin mes Kosovës dhe Maqedonisë dhe ka pasur mijëra refugjat që kanë ardhur aty dhe pas kësaj janë bërë edhe gjithashtu disa prej personaliteteve që kanë kontribuar shumë në historinë e Kosovës, në historinë shqiptare në përgjithësi, janë me origjinë izraelite, kështu që edhe ky është Po pra, kështu që edhe ky është një kontribut. Zonja ambasadore, kur ju ishit e re, ka ndodhur edhe lufta në Kosovë, se e ka parë populli hebrej këtë formë holokaustit të bërë nga Serbia ndaj shqiptarëve? Kjo ishte natyrisht në media në Izrael gjithashtu. Dhe kur kuptuam se çfarë po ndodh këtu, vërtet ishte gjëja e parë që bëm ishte që të dërgonim spitalin ushtarak këtu për të përpjekur për të bërë çfarëdo që të mundemi për të shpëtuar jetën e njerëzve që janë të lënduar, të refugjatëve që po largoheshin. Dhe këto kanë qenë storje emocionale dhe marrëdhënie që ishin krijuar ndërmjet mjekëve, infermierëve dhe njerëzve që kishin ardhur për vizitë. Dhe në verë i kemi sjellë fëmijët në kampin veror në mënyrë që të mund të përjetojnë atmosferën dhe të harrojnë luftën. Ne përpiqemi të bëjmë çfarëdo që është e mundur për ta zbutur situatën. Në fakt, në këto vitet e fundit tash kemi edhe marrëdhënie diplomatike edhe Izraeli e njeh shtetin e Kosovës, siç e njeh sigurisht edhe Kosova dhe jemi në tjetër nivel marrëdhëniesh me Izraelin. Si keni vlerësuar dhe si vlerësoni ju këto marrëdhënie pra nga perspektiva juaj si njeriu i parë i Izraelit në vendin tonë? Para se gjithësh është nder i mirë të jem këtu dhe të jem ambasadore e Izraelit në Kosovë dhe për të punuar së bashku me ambasadoren në Izrael për të krijuar marrëdhënie ndërmjet vendeve tona. Në shkurt do të bëhen 5 vjet nga themelimi i marrëdhënieve diplomatike, mendoj se kemi bërë shumë përparim në ndërtimin e marrëdhënieve dhe po punojmë shumë për këtë. Po punojmë në sfera të ndryshme, për marrëdhëniet ekonomike, politike, trajnime, mjekësi dhe në fusha të tjera. Ata janë të lumtur për këtë dhe mendoj që është një gjë e çmueshme që presidenti Trump e ka thirrë Kosovën që të jetë një ndër vendet themeltare të bordit të paqes. Në shumë shprehja që dëgjohet, do të thotë më shumë është kur më ajo që e dëgjojmë shpesh në këto përkujtime, çfarë duhet nënkuptoj kjo në jetën e përditshme të secilit prej nesh? Mendoj që duhet të kuptojmë që holokausti që ka ndodhur me hebrejt ose me popujt e tjerë, rreziku është gjithmonë i pranishëm. Nëse dëshirojmë të përqafim demokracinë në vende demokratike, duhet të jemi proaktiv për të luftuar antisemitizmin, racizmin, urrëtitjen, pa marrë parasysh se ku ndodh kjo. Nuk është më rëndësi a janë hebrejt apo grupeve të tjera etnike. Vendet duhet të jenë vigjilenta dhe proaktive për të luftuar urrëtitjen, racizmin dhe antisemitizmin në mbar botën. Mirë, po kthejmë edhe një herë te marrëdhëniet, se ju thatë që tash e 50 pra kemi marrëdhënie edhe diplomatike mes të dyja vendeve dhe thatë që po punohet vazhdueshëm në disa sfera, pra që këto marrëdhënie të thellohen. 5 vjet mrapa, a mendoni që është arritur ajo që do duhet të arrijë pra mes të dyja shteteve në cilin do fushë qoftë? A ka hapësirë ende për të thelluar bashkëpunimin pra mes të dyja vendeve, Izraelit dhe Kosovës? Yes, of course. Absolutely.
Kur këto dy vende kanë themeluar marrëdhënie diplomatike, nëse duhet ta plotësoni këtë me përmbajtje, duhet të keni vizita të nivelit të lartë bilateral në 2 vjetët e fundit si rezultat i luftës dhe situatës politike Këto vizita pothuaj nuk kanë ndodhur në këto 2 vjetët e fundit dhe ne përpiqemi të rrisim këtë. Kemi filluar të punojmë në marrëveshje të ndërmjet vendeve, kemi nënshkruar disa marrëveshje dhe ka shumë të tjera që do të nënshkruhen. Kemi marrëveshjen për mbrojtjen e investimeve, kemi planin e punës për të përparuar marrëdhëniet tona të tjera. Ka shumë gjëra të tjera që dëshirojmë të bëjmë dhe duhet të bëjmë dhe jemi të lumtur që edhe pse nuk ka pasur aq punë në këto 2 vjet të fundit, kemi nënshkruar marrëveshjen për liberalizimin e vizën dhe qytetarët e Kosovës nuk kanë nevojë për vizë për ta vizituar Izraelin dhe që nga tetori kemi parë një influks të delegacioneve kosovare në Izrael dhe njerëzit kanë ardhur për ta vizituar Izraelin dhe tani ka fluturime direkte nga Tirana në Tel Aviv dhe kjo ndihmon në krijimin e lëvizjeve më të mëdha. Ka shumë punë që duhet të bëhet. Njerëzit duhet të përparojnë dhe shumë Izrael do të vinë të vizitojnë Kosovën dhe shumë kosovar do të vizitojnë Izraelin dhe pastaj mund të përparojmë marrëdhëniet ekonomike, mund të kemi delegacione afariste që vinë këtu, që janë të interesuar në fushën në bujqësisë dhe përpunimin e ushqimit dhe janë të interesuar për të sjellë shumë delegacione të tjera në sektorin ekonomik dhe delegacionet e Kosovës të shkojnë në Izrael. Duhet të punojmë shumë për të njohur njëri tjetrin dhe nëse njohim njëri tjetrin krijohen lidhjet dhe nëse them në nivelin personal që çdo Izrael që kam takuar që ka ardhur në Kosovë menjëherë më ka thënë që janë të lumtur. This is very important. Si ambasador para seleksionit ty plus edhe për filmin që sonte transmetohet në RTK. Si është me qenë e para ju e thatë pak shumë më herët, po ambasadorja e parë e Izraelit në Kosovë, po si është me nda, si më thonë, ditët me kosovarët, me kalu ditët me shqiptarët e Kosovës edhe thjesht në këtë ambientin tonë. A gjeni diçka përbashkët, ta zëmë mes vendit juaj edhe Kosovës, nuk di, qoftë në cilin do aspekt që ju e shihni. The aspect of that you see. Edhe jeni si në shtëpi, po. Absolutely. Absolutisht po. No, the truth is that there is something about ka diçka the interpersonal vibe që është një ndjenjë ndërpersonale. Izraelit të vinë këtu dhe menjëherë ndihen si në shtëpi dhe ata thonë që jemi në shtëpi dhe kur kosovarët vinë në Izrael ata ndjehen si në shtëpinë e tyre dhe ka diçka për lidhje ndërpersonale që ndodh, diçka në kemi që punon mirë ndërmjet një dy popujve tanë. Izraelit kanë marrëdhënie të mira dhe për këtë arsye këtë dëshirojmë të rrisim takimet e mundësitë në mënyrë që njerëzit të takohen. E tham në fillim të bisedës që sonte në Radio Televizionin e Kosovës do të transmetohet filmi kushtuar Holokaustit. Sa e konsideroni të rëndësishëm që filmat dhe arti në përgjithësi bëhen në këtë formë për ta kuptuar ndoshta më mirë historinë? I think that through films mendoj që përmes filmave ne kuptojmë se çfarë ka ndodhur. Është shumë vështirë të identifikohen 6 milion hebrej që janë vrarë në Holokaust. Është shumë më lehtë të identifikohen me një historie të vetme të një familje, të një personi, të një komuniteti dhe përmes kësaj të kuptojmë efektin e Holokaustit. Jam shumë e lumtur që kam parë filmin për Holokaustin.
është një storje e vërtet për komunitetin hebraik në Slovaki dhe në Holokust, kur nacistët hynë në zonë në vitin 1942, ata dëshironin të dërgonin në Auschwitz në kamp të gjitha gratë e reja dhe të pamartuara, dhe udhëheqësit e komunitetit e kuptuan menjëherë se kjo do të ndodhte dhe u përpiqën të mendonin se çfarë mund të bënin për të shpëtuar të gjitha gratë e reja në komunitet. Nuk dua që të krijoj këtu një histori si film, por kanë kuptuar dhe kanë gjetur një mënyrë për të mbrojtur për një kohë të caktuar. Nuk do t'ju them se çfarë ka të bëjë kjo, por mendoj se kjo është një mënyrë e cila vërtet lidhet me Holokaustin gjatë kësaj. Mirë, pra filmi son të transmetohet në orën 21 në RTK, ato që e tham pak a shumë na tregoi edhe ambasadorja për mbajtjen e filmit. Edhe po besoj që keni me pa edhe mandej sigurisht edhe me mësu një pjesë të historisë, sepse siç po e thot ambasadori është një film i bazuar në ngjarje të vërteta, apo jo, kështu që vërtet një mundësi e mirë për me u kthy mbrapa, për me reflektuar, për me pa atë që ka ndodhur me popullin izraelit në një periudhë të caktuar të historisë. Ambasadore, faleminderit shumë që erdhët sot. Faleminderit. Atë kënaqësi që mbam të kohë bashkë. Ishte kënaqësi. Nderit, kisha kënaqësinë të jem këtu. Do të vazhdojmë goni me? Po vazhdojmë, po